Mezi flasim për protestën e ditës së djeshme, pra një tubim politik që nisi si një shprehje pakënaqësie, por nga ana tjetër përfundoi edhe me dhunë, përplasje me policinë dhe 16 efektivë të lënduar. Situata e mbrëmjes së të martës tregon sigurisht se linja mes protestës dhe rrezikut tashmë duket se është tejkaluar disi. Mendoni se mund të ishin parandaluar përshkallëzimet dhe kush do të mbajë përgjegjësinë kryesore tashmë? E nderuar, në çdo protestë e cila lajmërohet, në rastin konkret një protestë e lajmëruar paqësore nga ana e organizatorëve, Partisë Demokratike, gjithë grupit opozitar rreth saj, për të shfaqë pakënaqësitë që ka populli opozitar ndaj qeverisjes, kuptohet ka protesta kanë ato dinamikat e tyre, dinamikat e tyre që lidhen me aspektet e organizimit, menaxhimit, reagimit të protestuesve, sikundër edhe forcave përballë saj, që policisë në rastin konkret. Gjithë jemi dëshmitar asaj që u pa, pa dhe u dëgjua edhe nga media, dhe mendoj lidhur me përshkallëzimin e saj, që përshkallëzimi është, po themi, është shfaqje e natyrshme e reagimit popullor ndaj pakënaqësive që ka ndaj qeverisjes dhe si i tillë kuptohet dan mund të ketë edhe përplasje në kuptimin e elementëve, po themi, të reagimit popullor ndaj për pakënaqësitë e saj. Dhe në rastin konkret, në rastin flitet për një përshkallëzim të saj apo për një parandalim, kemi parasysh që është aspekt menaxhimi dhe organizimi, dan apo reagim kundër reagim dhe si i tillë kuptohet nuk është vetëm një palë në këtë rast e cila mund ta menaxhojë apo mund ta ketë në kontroll absolut të gjithë situatën, për shkak të faktit se janë emocione të cilat duhet të kontrollohen, duhet të menaxhohen dhe kur flisim për emocionet, askush nuk i ka në mënyrë të absolute kontrollin e tyre dhe si e tillë dan kur flitet për protesta kemi parasysh reagime, kur themi reagimi i cili është opozita e ka lajmëruar si paqësore, po kemi parasysh që format e reagimit janë me qindra, të cilët njihen tashmë edhe në literaturën e protestave edhe tubimeve dhe në rastin konkret ajo mund të shmanget në kuptimin e saj nga gjitha palët, nga palët që i protestojnë, nga ato që i organizojnë, nga palët që janë përballë, policia në rastin konkret, sikundër edhe gjithë strukturat dhe institucionet të cilët e përfshihen dhe kanë të bëjnë me organizimin, menaxhimin dhe kontrollin e protestave, sikundër edhe nga vetë individëve. Dhe kur përgjegjësia absolutisht nuk është individuale, dhe në kuptimin e është një përgjegjësi e cila lidhet me nëse ka pas element të kësaj natyre që ju përmendët, sepse opozita nga ana saj ka dënuar dhunën dhe ka reklamuar si protestë paqësore, është distancuar prej saj, madje ka deklaruar që policia ka reaguar në mënyrë joproporcionale përmes gazit molot, përmes gazit helmues, sikundër edhe dan për dhunën e ushtruar, dan dhe mendoj që përgjegjësia është ka të bëjë me gjithë ato të cilët janë përfshirë në një protestë dhe që kanë përgjegjësinë e tyre të menaxhimit të saj dhe këtu fliten dan janë për individët, janë për organizatorët, janë për policinë, janë për institucionet dhe s'mund të adresohet një përgjegjësi individuale për të thënë që ky është përgjegjësi. Po themi, po flasim teorikisht, nuk më flasim duke adresu gjëra konkrete, sepse protestën njerëzit kanë të drejtën ta ushtrojnë këtë liri në drejtë tyre kushtetuese në mënyrë paqësore, kuptohet edhe duke menaxhuar dhe duke administruar edhe ato emocionet e veta, sikundër edhe reagimi i policisë dhe i strukturave përgjegjëse do të jetë proporcional. Dhe parë këtë vështrim, qoftë parandalimi që pyetet, po edhe përgjegjësia është duhen vënë balancë, duhen vënë balancë elementet e gjithë secilit nga këto qoftë individëve, të organizatorëve, të policisë, strukturave, po ashtu edhe të gjithë institucioneve shtetërore apo edhe vetë partive politike, po flasim partitë politike qoftë të majtas edhe djathtas, në mënyrë që të jenë të koshient dhe të ndërgjegjshme për ballë pakënaqësisë popullore, e cila çfarë kërkon të reflektohet shqetësimi i tyre i demonstruar tashmë edhe përmes protestave. E qartë, por ndërkaq, zoti Elezi, nga ana tjetër, mes të arrestuarve ka edhe 4 të mitur, 17 vjeçar që u përfshin pra në veprime me pasoja serioze dhe ky fakt nga ana tjetër ngre dhe shqetësimin moral edhe ligjor. Sa duhet të jetë përgjegjësia e organizatorëve në këtë rast për sigurinë dhe mbrojtjen e të miturve në protesta? Shiko, e nderuar, kur flasim për të mitut, kemi një kategori sociale e cila ka një mbrojtje të veçantë për shkak të ligjit, ë, kemi parasysh që edhe parashikimet ligjore për këtë kategori janë të tilla, kemi parasysh për ato qoftë civile, por edhe ato penale, të cilat çdo ligji ka parashiku, çdo gjë bëhet interes të fëmijës dhe të miturve. Dhe nuk dëm, mendoj që është edhe një retorikë politike, po sikundër lidhet me ushtrimin e drejtës që kanë çdo kush, pavarësisht moshës, pavarësisht kufizimeve ligjore për të protestuar dhe kjo është një e drejtë e tyre absolute dhe kushtetuese, por përballja e këtyre e të rinjve me emocionet që ato kanë për të protestu dhe reagimi që është i policisë kuptohet do të bëjë do në farë mënyrë ngjall atë emocionin tonë çdo kujt, të cilët policia vihet përballë të miturve, përballë të miturve, po nuk besoj që jemi para një skenari i cili keq përdoren të mitur për arsye politike apo për arsye të protestave, sepse të miturit dhe çdo kush ka të drejtë protestoj për të ardhmen e tij, të familjes tij, të jetojnë këtë vend dhe arsyet e të cilët njerëzit po protestojnë janë të shumta, kemi parasysh bjerrje demografike e cila tashmë Shqipëria mbi 1 milion kanë marrë rrugët e botës dhe nuk shohin shpresë dhe për këtë arsye ato kanë reaguar si kundër dhe janë përgjigje edhe ftesës së opozitës, kuptohet që lidhet me agjendën e saj politike, kemi parasysh me zhvillimet dhe dinamikat e fundit të ndodhura, qoftë në aspektin ligjor, atë kushtetues, vendimet e marra, po sikundër debatin parlamentar, i cili çfarë opozita kërkon që kjo betejë të marrë shinat ligjore dhe mos të merren vendime politike të cilët çfarë mbron kauzat të cilët opozita i ka denoncuar tashmë dhe mendoj që përdorimi i, po themi, i kësaj retorike, të cilët e kompromenton opozitën duke thënë që i po përdorni fëmijët për protesta, besoj që është më tepër politike se sa i përgjigjet sfidës reale apo realitetit, sepse çdo kush ka të drejtë të protestojë pavarësisht moshës, sepse po s'protestuan të rinjtë, pleqtë çfarë do bëjnë? Pleqtë janë, po themi, me një moshë, mosha tretë e cila ne i përgjigjemi sfidave të mbijetesës tyre duke paguar taksa apo përmes pensionet të cilët ato marrin. Dhe çfarë kërkojnë ato? Rritjen e pensionit, çfarë kërkojnë të rritë, të rritë një të ardhme të sigurt, sikundër edhe gjithë populli opozitar apo pjesa tjetër e shoqërisë kërkon që Shqipërinë ta gëzojnë të gjithë, jo vetëm një pjesë e pozitës, ndërkohë që pjesa tjetër ngelet e kufizuar në atë të cilët çdo kush ka të drejtë të përfitojë. Kemi parasysh problematikat janë të shumta dhe lidhur me përgjegjësinë, themi që përgjegjësia është një debat që bëhet midis asaj që thuhet përgjegjësisë kolektive me atë individuale, edhe këtu futen në përgjegjësi e shumë institucioneve, shumë institucione, nuk është thjesht vetëm pozit apo opozitës, organizatorëve, individëve, pjesëmarrës në mitingje, po sikundër policia nga ana tjetër edhe gjithë strukturat të cilët janë të përfshira dhe si e tillë don edhe fëmijët nuk besoj që dan në protesta përdoren në mënyrë qëllimore fëmijët, sepse askush nuk i ka në kontroll emocionet e tyre për të protestuar, do më tepër kjo janë individuale se sa të jetë një pjesë e një strategjie të mirë organizuar apo mirë menduar për t'i përdorur ato si mburoj për qëllimet e protestës. Jo, e qartë, por duhet të ketë një përgjegjësi, po them nga ana e organizatorëve, për të mbrojtur këta të mitur të cilët marrin pjesë në protestë. E nderuar, e para njërë, kjo këtë mbrojtje edhe është ta jep ligjit e kushtetuesa, ashtu siç e tham, për shkak të kufizimeve që lidhen me moshën dhe po themi edhe gjithë parashikimit ligjor, qoftë kodit penal, po edhe ato të civil, pikërisht këta janë bën në ligji ka parashikuar mbrojtjen e posaçme të veçantë të tyre dhe çdo gjë bëhet në interes fëmijëve, madje edhe parashikimet penale lidhen me çdo lloj veprimtarie, po themi të miturve. Por nuk jemi në këtë situatë në kuptimin e asaj që t'i atribuohet protestës së të mitur, sepse populli opozitar dhe opozita u shfaq me gjithë fuqinë e saj, energjinë e derdhur në atë shesh ku pam një numër të madh protestuesish përtej dallimeve të moshës, të cilët në të drejtën e tyre kushtetuese dhe ligjore, duke respektuar ligjin në kuptimin e asaj që çdo gjë ishte bërë në përputhje me parashikimin ligjor, me njoftimet, me përcaktimin e qëllimeve, me gjithë itinerarin e lëvizjes, sikundër edhe me deklarimin për të distancuar nga dhuna edhe nga aktet e dhunshme, dan pikërisht nga ana formale ishte në përputhje me qëllimet e protestës dhe atë të cilët protesta synonte, por lidhur me këtë kategori të miturve, të cilët shpesh herë edhe abuzohet në kuptimin e faktit që po keq përdoren të mitur, por nuk është rasti për t'u thënë që shpesh herë të miturit duke reaguar në format e tyre emocionale dalin pamje të parë si që këto emocione nuk kontrollohen dhe shpesh herë ato bëhen viktima edhe masave të sigurisë apo e efektit publicitar që vijnë nga pas reagimit në protestave. E thash, po të shohim pamjet që ju po anonçoni, askush nga këto të mitur nuk ka. Janë mosha 30, 40 vjeçare, 50 vjeçare dhe nuk shohim në vijën e parë të frontit të këtyre protestave të mitur, ë. Në fakt, zoti Elezi, sa u përket këtyre pamjeve, 16 punonjës policie janë lënduar, dy pra kanë pësuar djegje të rënda dhe pamjet e ndërhyrjes ndërkaq na tregojnë edhe pasojat reale të përplasjes në protestën e mbrëmjes së djeshme. Si duhet të balancohet e drejta për protestën me sigurinë dhe integritetin fizik të punonjësve të rendit? Po, absolutisht, e nderuar, do të thotë që çdo gjë do të jetë proporcionale dhe do në reagimi i protestës, po edhe kundër reagimi i forcave të policisë, ku thjesht dhe vetëm duke u parë pamjet dhe mënyrën se si po reagohet, shohim që protesta paqësore, por edhe protesta ka dinamikën e saj si një proces i cili vjen në pakënaqësia gjithmonë në rritje, e cila shfaqet në formën e saj, por duke ruajtur rendin e sigurisë dhe duke mos cënuar edhe integritetin e askujt nga pa themi të protestës, sa qoftë palëve individëve aty që protestojnë në drejtën e tyre kushtetuese për një pakënaqësi që kanë, po sikundër edhe të drejtën e policisë dhe strukturave të sigurisë të cilët mbrojnë shtetin, mbrojnë institucionet, por po të shohim edhe reagimi ka qenë i tillë, ëh, do nuk lejohet, nuk e din çfarë manuale përdorimi policia mund të reagojë në atë formë që të hedhë gaz lotsjellës, të cilët kanë efekte të themi të rënda edhe në shëndetin e gjithë protestuesve. Kemi parasysh ndikimit dhe efektit të këtij përdorimi kanë qenë gjithandej përtej zonës së protestave. Kemi parasysh në një gjeografi kaq të madhe, janë efektet e përdorimit të këtij gazi, nuk e di, nuk jam ekspert i çështjeve të sigurisë për të thënë që dan sa lejohet përdorimi i këtij gazi dhe sa i dëmshëm është ai për shëndetin, ë. Po, dan nga shqetësimi i qytetarëve është që efektet e këtij gazi lotsjellës janë ndjerë gjithandej, dhe nuk e di se sa është i autorizuar përdorimi i kësaj, po nga ana tjetër kuptohet do vend balans e drejta kushtetuese ligjore protestuesve për të shpalosë dhe për të protestu, kuptohet në rrugë paqësore, por nga ana tjetër edhe kundërreagimi do të jetë profesional, ë? Po profesional në E qartë, por ajo ndoshta mund të ketë qenë edhe një kundërreagim pra ajo që sapo pam ne në pamje, por kryeministri Edi Rama ditën e sotme ka kërkuar ndëshkim për protestuesit të cilët sulmuan me molotov efektivët e policisë te kuvendi gjatë protestës mbrëmjen e së martës dhe në një reagim të parë pas protestës teksa ka ndarë edhe fotot nga arsenali i molotovëve që policia ka sekuestruar, Rama thotë se uron që të bëhet drejtësi për policët e plagosur dhe të ndëshkohen mbartësit e armëve vdekjeprurëse. Ndërsa dënon edhe aktet e dhunës, kryeministri Rama shkruan se Partia Demokratike është e vetmja në të gjithë botën demokratike që ushtron dhunë, pra duke ju përmbajtur edhe protestës ditës së djeshme që ka ndodhur. Si e keni parë, zoti Elezi, të gjithë të reagim nga kryeministri shqiptar? Po, e nderuar, dan të reagimi i kryeministrit është normal, ë, në është bën po, një reagim politik, një reagim. ligjor dhe duke qenë me statusin e tij edhe si kryeministri i vendit, po edhe si përfaqësues e kryetari i Partisë Socialiste sot në pushtet dhe si i tillë reagimi do të jetë në këto dy qasje, dhe një qasje ligjore, një qasje edhe politike duke i atribuuar dan gjithë përgjegjësinë organizatorëve të saj, organizatorëve të saj në rastin konkret opozitës, por nuk është thjesht vetëm Partia Demokratike aty, sepse kjo është një organizim i gjithë spektrit politik opozitar, pavarësisht nuancave dhe flamujve të opozitës, të cilët janë bërë së bashku, janë bërë së bashku në të drejtën e tyre për të protestuar për pakënaqësinë që ato kanë gjithmonë në rritje për qoftë për ato problematika dhe agjendat politike të cilat tashmë janë bërë të njohura, zhvillimet e fundit, qofshin ato të vendimet e gjykatës kushtetuese të cilët opozita çfarë kërkon zbatimin e këtij vendimi në kuptimin e asaj që çdo institucion në pavarësinë e tij çfarë do të zbatojë edhe vendimet e një pushteti të tjetër. Dhe këtu kemi parasysh edhe këtë reagim të opozitës, këtë reagim të opozitës përmes protestave, e cila çfarë ka kërkuar që betejën parlamentare në kushtet që nuk i ka arrit qëllimet dhe objektivat e kësaj për shkak të forcës dhe numrit të kartona që ka opozita, ta zgjeroj përmes protestave popullore, të cilët kanë qenë dhe vijuese, nuk është thjesht vetëm ka qenë edhe para 2 javësh, po të kemi edhe një protestë tjetër me ma simbolike dhe me ma emocionale që lidhen me 20 shkurtin, dhe mendoj që në këtë rast donë edhe qëndrimi i kryeministrit Rama është ligjor në kuptimin e të drejtës tij për të mbrojtur ligjin, për të mbrojtur institucionet e rendit të sigurisë, rendit e sigurisë në kuptimin e saj që duke thënë që janë dëmtuar rreth një numër i madh efektivësh të 16 të tillë me sa u tha. Dhe nga ana tjetër edhe për t'i mbrojtur, për t'i inkurajuar ato në ushtrimin e detyrës, por nga ana tjetër edhe një adresimin e përgjegjësive në qasjen e kryeministrit për shkaktarët e kësaj. Por nga ana tjetër, kuptohet edhe përdor edhe politikisht, e përdor edhe politikisht reagimin e tij për çfarë, për ta atribuuar edhe po për ta zhvlerësu kazën e opozitës, e cila sipas në qasjen e kryeministrit është një opozitë destruktive, një opozitë që i bën protesta të dhunshme dhe si e tillë e zhvlerëson dhe legjitimon këtë lloj kaze duke referu gjithë përgjegjësinë e Partisë Demokratike në rastin konkret. Por mendoj që ky reagim nuk është vetëm një reagim që vjen nga, po themi, në rastin konkret, gjithandej shohim protesta që i bëjnë opozitat dhe kuptohet edhe reagimi i qeverisë në ato vende është i tillë, është standard, është standard. Po mendoj që do të vend kryeministri do të synon çfarë të vend balans dhe në harmoni, të ekuilibroj edhe aspektin ligjor, po edhe atë politik, duke inkuraju forcat e policisë dhe të mbrojtë dhe të sigurisë çfarë për mbrojtjen e sigurisë, mbrojtjen e vendit, e institucione, po nga ana tjetër edhe politik për ta dekuraju opozitën duke e delegjitimuar në kazat e saj, për shkak të asaj që këto protestat po shfaqen si të dhunshme, anarkike, pa ndonjë objektiv, pa ndonjë objektiv. Dhe mendoj që këtu kështu do pa edhe qasja e rastin konkret e qeverisjes, për ta delegjitimuar atë, për ta zhvlerësuar si di një protestë i cila është e ashpër, e dhunshme, anarkike, po nga ana tjetër edhe për të dhënë edhe mesazhe mbështetëse për forcat e rendit dhe sigurisë. Në është një reagim, po themi, qëllimor në dy qasjet e saj. Mirë, zoti Elezi, për ta mbyllur, ndërkaq sekretari organizativ dhe disa deputetë të tjerë janë vënë në hetim për udhëheqjen e protestuesve në përplasjet që kanë ndodhur me policinë mbrëmjen e djeshme. Mendoni se mund të garantohet një proces i drejtë, por edhe i paanshëm nga ana tjetër, dhe kur përfshihen figura të larta politike? E nderuar, me sa di unë, jo vetëm këtë protest, po në gjitha ato, pavarësisht se kush i organizon, ato bëhen në përputhje me përcaktimet ligjore dhe ligjin për tubime, duke bërë njoftimet përkatëse, duke përcaktuar qëllimin, pjesëmarrjen, itinerarin e po themi lëvizjes së saj dhe kuptohet edhe qëllimet e protestës, të cilët Partia Demokratike dhe opozita është deklaruar që është një opozitë. Është një protestë e paqësore, paqësore si e tillë është deklaruar, por që kur flasim për përgjegjësi, përgjegjësitë nuk janë kolektive në kuptimin në rast se do ketë akte dhunshme, sekush përgjigjet për përgjegjësitë e tij për aktet që kryen në kuptimin ligjor të saj, por në aspektin politik organizatorët këtu kemi danë opozita përbëhet nga deputetët, për deputetët qoftë niveli sekretar ekzekutiv, po edhe ato nivelet e tjera të cilët kanë një imunitet diplomatik, një imunitet parlamentar, do të është kushtetuta e cila i mbron ato për sa i përket ushtrimin e drejtave të tyre politike dhe gjithë veprimtarinë dhe në këtë sens mendoj që përgjegjësia e tyre nuk është ligjore në kuptimin e saj se sa është një përgjegjësi politike. Në kuptimin përgjegjësi politike është që për ato të cilët ka dëshiru dhe është organizu protesta lidhet me përmbushjen e objektivave dhe qëllimet e saj dhe në këtë sens do pa. Ndërkohë për sa i përket përgjegjësisë ligjore të atyre që protestojnë, kjo është e rregulluar në kuptimin e përcaktimeve ligjore në ligjin për tubimet, në ligjin për të drejtën për të protestuar, por sikundër edhe në të drejtën për të garantuar paqen, sigurinë dhe për rendin, dhe këtu do pa edhe ky aspekt. Ndërkohë që politikanët, siç e dim, janë subjektet jo të një ligji, po themi zakonshëm, po janë të një ligji të posaçëm, një ligji të posaçëm të cilët gjithmonë tashmë e dim që ato akuza apo çdo lloj përgjegjësie që mund t'i atribuohet atyre kalon përmes strukturave të tjera, jo ato të juridiksionit përgjithshëm. Dhe si e tilla shumë e vështirë për të vërtetuar fajësinë e tyre në lidhje me ushtrimin e drejtave kushtetuese që kanë të bëjnë me ato që tham të drejtën për të protestuar, e drejtë e cila është e garantuar me ligj dhe me kushtetues, sikundër edhe të drejtën për të garantuar edhe mbrojtjen e rendit dhe sigurisë. Po kemi parasysh që kur flasim politikisht se protestat janë politike, vijnë në balancë arsye të shumta që ka populli opozitar dhe opozita për të protestuar, qofshin ato që u përmendën lidhje me zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese, qoftë për aspektet ekonomike, për korrupsionin, krimin e organizuar, për koncesionet, për gjithë ato shqetësimet të cilët njerëzit tashmë janë sensibilizuar dhe ngrihen protesta, ne tashmë i shohim përmes mediat protestat që bëhen në rrugë anembanë vendit për çështjet e pronave, për çështjet e investimeve strategjike ku cenohen të drejtat pronësore të individëve dhe si e tillë janë bërë bashkë të gjitha këto lloj shqetësime, të cilët marrin formë përmes protestave të cilët thirren dhe materializohen në këto ditë të protestash, ë? Po të protestat asnjëherë nuk do të kenë të ndalur, ë? Ato do të vijojnë, do të jenë pjesë e strategjisë dhe luftës politike të opozitës, në kushte që gjithë ky debati parlamentar po dështon dhe këto kazat e saj të ngrita në seanca parlamentare po dështojnë për shkak të faktit që nuk i kanë numrat, atëherë i drejtohet popullit opozitar edhe për të rriti honën dhe sensibilitetin e faktorit ndërkombëtar i cili në një farë mënyrë i ka bërë jehon këtyre protesta për hir vërtetës, ku ka mbështet protesta, po ka mbështet nga ana tjetër edhe ka bërë thirrje për ruajtjen e paqes, sigurisë, sikundër edhe për protestat të protesta paqësore, protesta paqësore.